Jemi rikthyer në studio edhe do të flasim për negociatat. Në fakt kjo është një javë shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por ne do ndalemi kryesisht te Shqipëria sepse presim një përgjigje për çeljen e negociatave. Në datën 18 do të jetë ai takimi final, por ne do ta marrim edhe feedbackun asaj çka presim edhe në këto ditë. Për të diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar zëvendës ministre e drejtësisë Firal Bacaka. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Është nder për ne që e kemi një përfaqësuese të tillë në institucionet shqiptare, nga që një personalisht mund ta themi gjë të tillë, është kënaqësi që je këtu mëngjes me mua. E di që është një kohë ku jeni angazhuar vërtet shumë për të marrë më në fund ato përgjigje pozitive. Kjo është një javë vendimtare. Presim një përgjigje pozitive apo sa më shumë na afrohen ditët edhe sa më shumë shtohen zërat, aq më skeptik bëhemi dhe ne? Është e vërtetë që në një situatë të tillë ku vendimarrja është kaq e rëndësishme, prodhohen shpeshherë shumë lajme. Por unë dua të qëndroj pozitive në atë që do të jetë produkti final, qoftë i vendimarrjes së Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme, ku bashkohen nisat e jashtëm, do diskutojmë fillimisht në datë 15 për çështjen e zgjerimit të Shqipërisë dhe Maqedonisë, dhe po ashtu do të shërojmë të kemi të njëjtin vendim pozitiv të Këshillit Evropian që do të mblidhet në datë 17 dhe 18. Arsyeja pse besojmë në rezultat pozitiv ka të bëjë me përmbushjen e kushteve nga Shqipëria, dhe kjo është një certifikim që është dhënë pikë së parë nga Komisioni Evropian, i cili është ai institucion që vlerëson hap pas hapi vendet kandidate, jo vetëm nëpërmjet progres raporteve, por i monitoron ato në mënyrë më të ngushtë dhe më teknike të mundshme. Dhe përveç Komisionit Evropian, rikujtojmë që edhe Këshilli Evropian në qershor 2018 përmendi shprehimisht në konkluzionet e tij që Shqipëria i ka përmbushur kushtet, ndaj për reformën e madhe që ka bërë Maqedonia me marrëveshjen e Prespës dhe me rezultatet pozitive që ka Shqipëria për shkak reformës në drejtësi, luftës kundër korrupsionit, në tetor pritet hapja e negociatave. Kështu që mos hapja e negociatave do të ishte një ndërrim i kursit të komisionit, konkluzioneve të Këshillit, dhe patjetër që do kishte pikë së pari ndikim tek politika e zgjerimit dhe kredibiliteti politikës së zgjerimit të Bashkimit Evropian. Unë nuk dua të besoj në një ndryshim kaq të fortë kursi nga qëndrimet paraprake. Edhe përfaqësuesit e Maqedonisë së Veriut ditën e djeshme dollën të na premtua tani mos na zgënjeni, kështu që duket sikur të dyja vendet janë në pritje një përgjigje pozitive. Në fakt me pritshmëri shumë të ndaj ishim ditën e djeshme nga takimi që do të kishte Merkel, që ka thënë një po pavarësisht kushteve Bundestagu gjerman, por Shqipërinë, edhe duket se ka marrë këtë rolin për të bindur edhe skeptikët e tjerë siç është Franca për shembull, që ka dhe problemet e brendshme. Me shumë kërshëri prisim takimin e Merkel ditën e djeshme me Macronin, por të paktën në lajme nuk qarkulloi një lajm në të cilin ishte folur për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Mendoni se do ta marrë këtë rol dhe do të arrijë Merkel që të bind Macronin, sepse Hollanda duket sikur e dha një përgjigje që nëse gjithë vendet e tjera janë pozitive dhe unë do të shprehem për po. Edhe një herë këtu është vendi për të parë se si projekti europian është një projekt i cili filloi me iniciativë franko-gjermane dhe që për vendimet më të rëndësishme të Unionit sërish kemi dy lojtarët kryesor, Francën dhe Gjermaninë. Patjetër që pozicioni i Francës nuk është një pozicion i ri. Po të shikojmë dhe historikun e marrëdhënieve të zgjerimit të Bashkimit Evropian, sa herë që ka pasur një zgjerim, është kërkuar një ndryshim i traktateve, pasi politika e zgjerimit shpeshherë ka shkuar paralel me politikën e thellimit apo integrimit. Që do të thotë përpara se të zgjerohemi, BE-ja ka nevojë të transformohet së brendshmi, të ndryshojë rregullat e vendimarrjes, të integrojë politika të caktuara. Rikujtojmë të njëjtën gjë për zgjerimin e madh të 2004-s, ku u nevojit ndryshimi i dy traktateve, pra traktati i Nisës apo traktati i Amsterdamit para tij, bën ndryshimin e strukturës evropiane para se BE-ja të zgjerohej me 10 vende, sepse patjetër që zgjerimi ka efekt edhe te politikat e brendshme të BE-s. Dhe në këtë moment ku duket sikur BE-ja ka nevojë të transformohet, riformatohet. Pse e themi këtë? Sepse pakënaqësitë me lëvizjet populiste, Brexit po ashtu, janë krizat financiare që kaloi BE-ja, janë disa nga elementet ku të gjithë baballarët e BE-s, po të themi, ose shtetet anëtare e kanë kuptuar, sikundër dhe vetë Komisioni Evropian dhe organet e BE-s, që BE-ja ka nevojë të transformohet, ka nevojë të jetë një union sa më pranë qytetarëve, ka një nevojë të jetë një union i cili është më llogaridhënës ndaj qytetarëve dhe më transparent në vendimmarrje po ashtu. Dhe një
Unioni i cili ka të ndarë kompetencat qarta me shtetet anëtare. Dhe kjo kërkon reformim së brendshëm apo thellim të integrimit. Dhe Franca është duke e mbajtur fort të pozicion që nuk do të ketë zgjerim pa reformuar së pari BE-n, por e ritheksoj që nuk është diçka e re që po shfaqet për Ballkanin Perëndimor. Historiku i BE-s tregon që është rast i përsëritur. Patjetër që roli i Gjermanisë është kyç. Dhe Gjermania ka qenë përgjithsisht pro zgjerimit. Pra nëse shohim kursin e Gjermanisë, është një vend që ka qenë pro zgjerimit, pasi e shikon zgjerimin si një politikë e cila në thelb sjell stabilitet në rajon, sjell stabilitet. E ke më të menaxhueshëm nëse e ke brenda grupit, nëse se sa është sjell siguri dhe për vetë Bashkimin Evropian, dhe gjithashtu edhe nga pikpamja gjeopolitike e bën BE-n një aktor më të madh. Dhe kjo shkon përkor edhe me vetë vendimarrjen e Këshillit. Konkluzionet e Këshillit thonë që zgjerimi i Ballkanit Perëndimor është një investim gjeopolitik, gjeostrategjik i vetë Unionit. Dhe është e rëndësishme që krahas rëndësisë për të reformatuar bashkimin, vetë Bashkimi Evropian të ketë në konsiderat rëndësinë për të integruar Ballkanin Perëndimor si një vendim që i shërben jo vetëm këtyre vendeve në procese demokratizuese, por nga ana tjetër edhe vetë Unionit për sa i përket sigurisë dhe stabilitetit. Dhe uroj që kjo kartë të jetë një kartë bindse për Macron. E kuptoj. Ka pasur shumë analizë, por edhe shumë politikanë të cilët kanë thënë Franca ka problemet e veta të cilat edhe i dim, dhe prandaj nuk është shumë e hapur ndaj zgjerimit sepse i ka tërhequr vëmendjen problematikat brenda. Është fakti që është fokusuar tek çështjet e brendshme të saj, apo është çështje strategjie ashtu sikurse ju thatë që është edhe historike kjo lloj strategjie ku janë të ngurtë ndaj zgjerimit? Ajo që apo jemi në një moment që kemi të dyja bashkë. Shumë interesant për nga politika e zgjerimit. Dhe kjo ka ardhur si pasojë asaj që është artikuluar shpesh lodhja nga zgjerimi. Pas Big Bangut apo antarësimit të 10 vendeve nga Europa Juglindore, të cilat ishin vende që kishin patur një sistem komunist, rezultuan me probleme në element të shtetit së drejtës, gjyqësori, korrupsione me radhë, duket që pati një artikulim të ri të politikës së zgjerimit në disa aspekte. E para, nuk do jetë më Komisioni Evropian aktori vetëm unilateral që zhvillon bisedat e negocimit. Më përpara ka qenë Komisioni dhe Këshilli, i cili realizonte çdo gjë lidhur me antarësimin e një vendi dhe konsiderohej që procesi i zgjerimit është një proces elitash. Pra merren teknokratët në Bruksel, merren krerët e shteteve dhe janë ata të cilët vendosin për zgjerimin. Por pikërisht kjo lodhja nga zgjerimi bëri që në media, në politikën e brendshme, në masën qytetare, zgjerimi të shikohej negativisht, të shikohej si një proces i cili merr vendet e punës. I famshëm për shembull është fenomeni i hidraulikut rumun, ku shpeshherë krau i lirë i punës vjen punon në zezë duke përjashtuar nga tregu qytetarët italian apo gjermanë kështu me radhë. Element tjetër është ndoshta edhe lëvizja e lirë prek dhe sigurinë, elementet e sigurisë, krimi organizuar me radhë. Kjo bën që qytetarët të vinë në agjendën e zgjerimit dhe e komplikon shumë elementin e negocimit. Ku mund të shihet? Ndryshimet kushtetuese të 2005-s apo 2008-s në Francë bën që zgjerimi i një vendi do hidhet me referendum. Pra u bë më jo thjesht zgjerimi një dialog elitash, por një dialog që përfshin edhe qytetarët. Nga pikpamja e BE-s, kjo tregon demokratizim, pasi qytetarët përfshin në vendimarrje. Por nga pikpamja e zgjerimit, kjo e komplikon shumë agjendën e negociatave, pasi ne e kuptojmë që është shumë vështirë të komunikosh direkt me qytetarët. Dhe këtu nevojitet patjetër një politikë e mirë komunikimi nga BE-ja, nga shtetet anëtare, po edhe nga shtetet kandidate, dhe që shpeshherë kjo ka nevojë për përmirësim. Mirë, nëse flasim për Shqipërinë, një nga gjërat që ne jemi vlerësuar më shumë të paktën nga ndërkombëtarët, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian është një reformë e ashpër e thellë në sistemin e drejtësisë. Në kushtet që Bundestagu gjerman vendos është vendosja në funksionim fillimi i funksionimit të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, të cilët duket se për një periudhë kohe janë duke qëndruar pezull. Ju jeni dhe zëvendës ministre e drejtësisë, mendoni se do të jenë në funksionim së shpejti edhe do të jenë nga ato pikat që ne ashtu sikur se kemi thënë në krye të herës janë nga pikat pozitive që ne na vlerësohen, do të konsiderohen të tilla deri në fund? Reforma në drejtësi ka qenë e vlerësuar nga Komisioni dhe nga Këshilli si një reformë shumë e thellë dhe edhe nga takimet që kemi pasur bilaterale, qoftë me delegacionin gjerman apo austriak, vende të tjera të Bashkimit Evropian, është konsideruar mbretëslënëse për sa i përket thellësisë së reformës. Një reformë aq e thellë që ndoshta në shumë vende të Bashkimit Evropian, qofshin këto të vjetra apo të reja, nuk do guxohet bëhej, është thënë shpeshherë në këto takime.
Lidhur me ato që shpesh artikulohen si kushte para konferencës ndërparqeveritare, realiteti tregon që janë kushte që patjetër ne do i plotësojmë brenda harkut 6 mujor. Pse them harkut 6 mujor? Sepse nga vendimi i Këshillit deri te konferenca e parë ndërqeveritare zakonisht kalojnë 3 ose 6 muaj. Dhe edhe rasti Serbisë, Kroacisë tregon që është një periudhë nga vendimi deri tek hapja formale e negociatave, që është pikërisht kjo konferencë ndërqeveritare. Dhe kushtet e vendosur janë gjykata kushtetuese, po të shikojmë gjendjen aktualisht, nga 42 aplikantë, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka bërë vlerësimin dhe kemi 4 kandidat. Këto kandidat të cilët janë listuar sipas organeve të emërtesës, funksionojnë në mënyrë të tillë që nëse për shembull presidenti apo kuvendi nuk zgjedh të parin në listë të vendosur nga KED-i, për 30 ditë automatikisht zgjidhet i pari. Pra nëse nuk zgjedh presidenti një nga 3 të parë të listuar, automatikisht kalon i pari. Çka tregon që ka mekanizma zhbllokues që mos ta mbajnë të shumë pengë. gjatë. Pra ne kemi aktualisht 4 kandidat, çdo i kalojnë organeve të emërtesës dhe maksimumi i vonesës mund të jetë 1 muaj nëse organet nuk reagojnë. Kjo do të thotë që brenda këtij harku kohor derisa të hapet konferenca e parë ndërqeveritare, patjetër që ky kusht do të plotësohet. E njëjta gjë për gjykatën e lartë me ato që vinë jashtë, gjyqtarët që vinë jashtë sistemit, procesi ka avancuar dhe besoj patjetër që janë dy kushte plotësisht të ezauruara dhe të mbushura. Ju keni qenë edhe pedagoge të drejtës europiane dhe njihni shumë mirë procesin e zgjerimit dhe funksionimin e Bashkimit Evropian dhe rrugtimin që kanë bërë vendet për të qenë pjesë e familjes së madhe europiane. Duke parë situatën e Shqipërisë, kriza politike është një nga elementet që ne na është vendosur her pas here në pa, në duke, por nuk është një nga kushtet që na përmendet. Ndikon kriza politike në gjithë të rrugtimin e Shqipërisë apo janë më tepër çështje teknike edhe çështje të gatishmërisë vendeve anëtare për të pranuar apo jo vende të reja? Të paktën në këtë moment që Shqipëria, sepse çdo 6 muaj duket sikur ndryshojnë edhe qasjet. Patjetër që situata politike ndikon, sepse procesi është sa teknik aq dhe politik. Dhe ky është një moment i rëndësishëm ku dëshirohet që të gjitha partitë politike të jenë bashkë, por edhe më e rëndësishëm do të jetë bashkëpunimi politik kur të çelen negociatat. Ndoshta unë nuk dua të marr shumë hapësirë për të shpjeguar procesin, por procesi është shumë i gjatë dhe teknik. Pra, pas hapjes negociatave, do të kemi ato që janë takime bilaterale, ku ne do të prezantojmë në Bruksel legjislacionin tonë, sa përafron ai me Bashkimin Evropian. Pas takimit bilateral, Komisioni do të miratojë një raport screening që tregon shkallën e përafrimit të legjislacionit. Kemi ecur neve ndërkohë me procesin screening, na ka ndihmuar kjo për na ka ndihmuar sepse ka filluar përpara hapjes formale të negociatave dhe ndërkohë ne po përpunojmë edhe të gjitha ato që është nevojshme për takimet bilaterale. Konkretisht po shikojmë tabelat e përputhshmërisë legjislacionit, bëjmë takime me grupet e punës, janë 38 institucione të përfshira, 139 punonjës administratës publike që po punojnë vetëm me kapitullin 23, të cilin unë e drejtoj. Dhe pasi komisioni të miratoj atë që është raporti screening, mund vendos kritere hapse për një kapitull të caktuar, për shumë për 23-shin. Dhe kriteret hapse mund të jenë miratimi një ligji, një akti nënligjor, miratimi një plani veprimi, një strategjie, dhe mund të jetë një ligj për shumë që kërkon shumë i cilësuar. Dhe këtu sërish të na kërkohet konsensus politike. Pastaj do të kemi miratimin e pozicionit negociator, pasi ftohet vendi të paraqesë një pozicion negociator të tipit në rast se unë për një fushë të caktuar mendoj që Shqipëria mund të ketë probleme te pjesa për shembull e produkteve medicinale, kërkoj që mos të liberalizohet me një herë tregtia në mënyrë që të mbrojë produktet e brendshme ose të kërkoj disa kritere pezulluese për mënyrën se si do etiketohen, amballazhohen këto produkte. Ne do kërkojmë ato që konsiderojnë lëshime tranzitore, që janë lëshime derogime nga një pjesë e akis ose periudha tranzitore kur ligji i BE-s do të aplikohet. Dhe kjo kërkon patjetër shumë konsensus së brendshëm, shumë debat së brendshëm, kërkon që aktorët ta identifikojnë mirë interesin e vendit dhe një grup negociator shumë të fortë. Për të mbrojtur interesat. Ky është një rrugtim i gjatë, i vështirë, por fillimisht ne shpresojmë në një po, që presim ta marrim në datën 18. Shpresojmë shumë që ta marrim, sepse do t'i bënte mirë gjithë vendit, edhe qytetarëve shqiptar. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbarë dhe punë të mbarë dhe le të shpresojmë që do të kemi një lajm pozitiv